Lakmia është mjaftë e rrezikshme. Lakmia është ajo që njerin e fut në çorsokake, e fut nën udh, e largon prej rrugës së drejtë, e nxit që të bëj veprime për të cilat do të pendohet herët ose vonë. Lakmia është ajo që nëse njeriu nuk shpreson te Zoti, nëse njeriu nuk mbështetet dhe nuk kënaqet me atë që Allahu ja ka dhënë, gjithsesi do ta shtyt drejt haramit. Nëse nuk ngopet me halal, lakmia do e shtyt që ta punoj haramin. Ta bëj të keqen shpesh duke e arsyetu vetveten, duke i dhënë kurajo, duke u mundu që t'i gjej gjithmonë fetfa lehtësuese, mendime lehtësuese, etjerë etjerë, gjithsesi e rëndësishme është që vetëm ta arri lakmin që e ka. Por më e keqja nuk është kjo. Sado që njeri arrin qëllimet e lakmisë vetë, ajo prapë nuk ngopet, se nuk është nevoj, ajo është një smundje, e cila nuk njef kufi, nuk ka fund. Sa po ta arri atë që e ka lakmu, e arrin me format të ndryshme, me halal, me haram, nuk e ka dërtë. Sa po ta arri, shtohet kjo lakmi, nuk ngopet, vazhdon edhe ma tepër. Dën me arri diçka tjetër, në momentin që arrin atë dytën, e kërkon tretën edhe nuk di më onal, Zotin arrujt. Desa njerën të shkatroj. Përmendet nga pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, se Zoti i lartësuar ka thënë, nëse njerëju dëshiran apo kërkon një lugin me pasuri, në disa transmitime me arë, vëllon me dukat, e të ja jepja, ai do kërkon të dytën. Nëse doja jepja dytën, falni, do kërkon të tretën. Vëllon, kam e lypë tretën, para me ndoj lugin me pasuri me arë, 1, 2, 3 lugina, etjerë, etjerë. Nuk e ngopë fytin apo barkun e njerëjut, asgjë, pos dhejut, kur të vdes dhe të futet në varë. Allahu ja pranon pendimin, kjo pjesa dyta adithit, ati që pendohet, feje pranuar të këzoti, është feja e pastërtis, në besimi, pa i shoqruar Allahu taska, e nuk është asë një feje tjetër. Kush punon mirë, nuk doj mohohet, nuk doj humbas asë gjën nga veprat e ti, por do e gjenjë të plot të këzoti vetë.